present day. Hej, përshëndetje dhe mirë se erdhët në një vlog të ri në kanalin tim. Sot është ditë e parë e Ramazanit, një muaj sa më i mbar dhe Zoti ua bof ka bof të gjitha atyre që agjerojnë. Zërin për momentin nuk është mirë. Sot është ditë e parë dhe normalisht që agjeroj. Sa po mbarova pak punët, rrugullova kushinën, gjërat të vogla të përditshme, ndërkohë që lavatrica punon. Do pres të zgjohet gersi sepse ka qenë turni i tretë, ndërkohë që do ikim në supermarket të blej disa gjëra për darkën, për syfyrin, sepse të shtunën nuk bleva gjë. Nuk e di të them drejtën çfarë do bëj, po do shkoj deri tek Volvo, të kthej sepse kam marrë për këtë. Tek vlogu që kaloi, u thash që e kam shpjeguar edhe me tekst. Thash që do bëj lazer në shtëpi vet, por hoqa dorë për arsye sepse më duhet të bëj një vizitë për nishanet dhe kam frikë. Dhe kam frikë që mos ti do të më dëmtoj. Kështu që hoqa dorë nga kjo ide tjetër për dallik. Këto është lecka radaci që më ndaj vendin, sepse më kanë ngel të dy gjëra pa përfunduar. Okej. Okay. Kaq kishim mami. Çfarë do themi tani? Ndërkohë që po i bëj drekën dhe arës, sot do bëjm oriz me mish lope. I kam bler një tikan të vogël, sepse mera të nxere në madhe dhe pushe pak pun, sepse ti bën shumë pak për aish sa të dara. E kam pa mundur qëpa mund t'i gatuaj, sepse nuk e di, nuk kam ide se qëpa t'i gatuaj. Dërko, kjo që jo kam tërguar, hapet anash, dhe shpresoj që të paktën të më mbaj dy javë. Ndërko, unë jam e lumtur, po dhe shumë e lumtur nuk jam për flukët e mija të reja, për arsye sepse shiko si më rrinë. Po. Kam përdorë vajin e rozmarinës dhe prandaj më kanë ecur mirë. Dhe ne do vazhdo me planin. Qa plani kemi sot, mami? Sot ora e një, po nuk e di me kemi hapur pak vonë sot. Unë prej një vëse i këndëm, es një bilbi në fshatin tonë. Unë prej një vëse i këndëm, edhe po të rritë e alën. Qiki, qiki, qiki. Okej, jemi këthyër nga dyqani. Të tjekë që ju të regoj të rëndafilat e mi që unë mora. Ja bëra vetë stime. Dhe, ndërko, të regoj gjëra që ka marë, besoj se janë godra mirë për një javë. Kam qenë në dyqane të ndryshme, kam qenë në mylla, mora një lenor, kam një gold, po ta një në ndryshova, kam marrë qumë që në gold, sepse ishte me së bërgje. Sa një është kërjet? Kam marrë vest të zjera, kur të hasë të fyrin, ta ke më të letë. Së kam provu në e herë, po... Mjell, poason, unë vëtes për të poasante. Ato, më vërtet, janë më të mirë
edhe thjesht, me thjesht e ke pa që atë bunë mirë e mejna nuk e kanë thjesht, thjesht. Ka marrë tortilla, ka marrë salam gjeldeti. Dhe shkën këtu ku për salamë. Ka marrë këto gumat arabis me çokolate dhe me... Edhe nyse i thonë bajamës apo lehtis? Lehti. Ka marrë këto salqicet. Ka marrë këto tip croissant, nuk e di si ndryshi që mund të thonë, por një Nutella, ka marrë gjalt me hudhër, gjalt me hudhër, majdanos, çokolata knapes, domate, se që do vëjt sup me domate, patate. Profiterol, buke zez. Salat, salc. Pasi me marrë gogja në ardhine. Ka marrë dy qumësh, sa më vëmë këtë dhe. Ka marrë këtë, kjo është për gulash që e bëjnë, unë e kam përvuar kështë që ime. E ka marrë që t'ja edhe mishit, në di? Edhe pilafin që do bëjmë, orë jidhin dhe do e shëshërën me këtë, do e edhe mishit, do me thëmë. Kiwi, avokado, kastravec. Atere, kjo që thash do e kthej, funksionon të po thjesht baterit e mija nuk punonin. Ka marrë boj për printerin. E provoj pasaj se nuk do të unë kohë, se kam shumë pak kohë. Ka marrë dhe rrës këta. Pure me kakao. Pizza, për nesër se kemi dikun, dhe unë kam kurse nesër. Oje molle, oje molle, dhe kak. Muffins, vez, muffins, bateri. Dhe, të bi, po hanë pizza të përdo. I kemi marrë dua dhe ares një duratë. Parfumi fogër, dhe si kam, se, që ishte ti? Dhe me kak. Bez, pasi veta të lagura e marrë të kyrla, bez ishte pako e madhe. Ka marrë lëng mangoje, shumë mirë me akull, fanta, ka marrë këto pjetë fanta, ka marrë të përzime, ka marrë këtë tonin, që të bëjmë tani, e ka marrë me portokal, qiqër e zezë. Interesante. Nutella. Po, bravo. Nutella. Këto çokoladat kinder, se do bëjmë kafe pastaj. Ka marrë këtë panën dhe këtë. Pipa dhe një qaj. Tani unë do sistemoj këto dhe do bëjmë takë.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hello, atëherë, në këtë rëmuj kaq të bukur, që është më rëfa, bësha ka, sëpse pëllaja dhe arën, dhe para se të mbida video, nuk doja të arroja advents kalendarin, e Ramadanit, e, okej, okay, në thimë Ramadan, sëpse kështu thuet këtu, por e Ramazani. Të hapë, bukur, pas ka një flet. Oh! Për ta gjyrosur. Sa bukur. Unë si ka qitë një gjyra, do blin gjyra nesër. Do shë një feti. Dhe unë këtë do ta gjyros. Numër një. Ja ku është. Është dhe mund të varësh, unë do të varë atje, të i doma, do e gjithë vëndin sot. Bastle, hojte di Ramadan decoration. Atyre pas ka dhe nga një thënje, i që nga të të varë shumë, kris kops. Kris kops, ku e kama? A, ja, qoko kris, është kjo këtu. E mirë. Atërë, unë tu për e mbyllë për ditën e sotme, dua t'ju uroj një syfyrë sa më të lehtë dhe një ditë erdha dhe një ditë erdha dhe një ditë sa më të mbarë, në ditën e dytë, qoftë sa më e lehtë dhe një agjerim të mbarë për gjithë edhe njëherë, zoti ju a bëftë trabull. Si jemi nesër në një video tjetër.